jemi rikthyer, do të ndrojmë krejtësisht atmosferë, do të flasim qoftë për panajirin e librit, po ashtu për sukseset e shqiptarëve në të gjithë botën. Besoj, padyshim e keni hasur ditën e djeshme në rrjetet sociale faktin se si një shqiptar është nominuar për çmimet Grammy të vitit 2025. Unë do doja të përshëndesja në këtë çast, e kam edhe këngëtarin edhe tekst shkruesin Vasian Zisi. Vasian, të përshëndes, mirëdita. Përshëndetje, si jeni? Do më shpjegosh pak tani se si je ti, se kjo është shumë e rëndësishme. Ne jemi okay, por na trego pak si e pritë nominimin, për çfarë nominimi bëhet fjalë, albumi dhe na trego pak detajet. Shumë faleminderit për ftesën. Unë jam një artist dhe një club promoter. Këtë vit mora nominimin për Best Contemporary Blues Album dhe çmimet Grammy janë në shkurt 2025-s. Bëhet fjale për Contemporary Blues, që është një kategori e veçantë në Grammy, dhe pjesëmarrja time në këtë projekt është si tekstshkrues edhe pasi kam shkruar disa nga këngët e këtij albumit. Albumi është me 13 këngë, po gjithashtu jam edhe pjesë e këngës së fundit në outro të albumit. Albumi quhet The Fury dhe është në peshën e kandidatëve për të fituar çmimin e Grammy në Best Contemporary Blues Album. Si e prite momentin e parë kur more vesh që ishe i nominuar? Dhe çfarë rëndësie ka kjo në karrierën tënde? E prita shumë mirë, është mund të them arritja më e madhe për mua deri tani. Unë kam qenë pjesë e Grammy-t por si antar, kam qenë në Grammy 2023-in edhe këtë vit 2024-in, por thjesht si antar, kam qenë në audiencë thjesht duke e ndjekur, duke e mbështetur këngëtar të ndryshëm. Dhe këtë vit jemi nominuar është një privilegj, do me të në shumë i gëzuar, me familjarët, me shokët, të gjithë shumë të lumë tërë për këta rritje. Cilat janë, po themi, pritëshmërit e tua, qëfar pretë që të ndodhë? E ke garën e fort? Po, është një garë shumë e fort, sidomos këtë vit, në të gjitha kategoritë, në gjitha kategori kanë qenë, do me të në vërtet, shumë kandidatë të fort, po për mua rritja me madhe është që jam i nominuar, nuk e prisja edhe pse kemi bërë një kampanjë shumë të fortë, një promovim shumë të fortë për këtë album. Dhe tani të presim, do zoti fitojnë, do më thënë në shkurt, kur të jemi aty në datën në 2 shkurt, kur bëhet dhe Grammy Awards, por është një kategori shumë e fortë, me gjitha të votimi i roundit të dytë është në fillon në dhjetor dhe në fillim të janarit, shu që ne do vazhdojmë forcat për të fituar çmimin. Atere, shiko, se unë duat jem korekte, më korrigjoti nëse gabohem. Ti ke qënë antar jurie në Grammy? Po, unë kam qënë pjesë, do me thënë që i Grammy, antar i Grammy që në 2023 që vjetë. Po? Sepse si funksionon, do me thënë kjo ceremonie e çmimeve nuk është, do me thënë, është apo për publikun, fitisht për ta parë, por nuk është se votojnë publikun. Po si e sigurove atë vënd, cilët kanë qënë personat që të kanë mbështetur? Po, që ti jesh pjesë e antar, dhe më të tjesh antari Grammy, duhet të kesh 2 rekomandime të forta. Dhe si që përmënda dhe pak më përpara, unë jam club promoter, kam bërë shumë evente me personajet të njohër, si Megan Thee Stallion, Sean Paul, G Herbo, dhe shumë artistë të tjerë, kryesisht hip-hop. Dhe për të qenë pjesë e Grammy, duhet të kesh 2 rekomandime të forta, të cilat unë i mora nga menageri i Megan Thee Stallion dhe menageri i Babyface Ray, cili është një reper tjetër Amerikan. Dhe pas i mora këto 2 rekomandime të forta, u pranova në 2023 dhe këtë vit jam i nominuar për albumin e Best Contemporary Blues Album. Si është të punosh me të tillë emra, ka ishtë rëndësishëm? Është shumë mirë, unë kam 6 vite në Amerikë, mund të them 4 vite e gjysëm që organizoj eventet e mija, kryesisht hip-hop, kam marrë artistë ndryshëm, kam marrë edhe çmime si Best Promoter në Boston, sepse jam në Boston, Massachusetts, po bëj dhe evente në Rhode Island. Se je dhe organizator eventesh, apo jo? Po, kryesisht e kam njësë që organizator eventesh, muzik kam vetëm 3 vjetë që bëj muzik, e kam njësë si organizator eventesh, akoma bëj evente të ndryshme në klube të Boston dhe në Rhode Island, që janë dy shtete të ndryshme, dhe kam marrë artistat të ndryshme, si që tash Megan Thee Stallion, kam marrë Gucci Mane, që mund të njënë Rande, Sean Paul, G Herbo, Babyface Ray, Ran Sono, që janë ca reper Amerikan. Dhe vazhdoj akoma edhe eventet edhe muzikën, po kryesisht jam club promoter, kryesisht organizoj eventet, të përëm bëjt gjdo muaj, po edhe muzikën e ndjek. Po qëfar projekt është ke për ta ardhmen, se doja të të pysja, ku do të fokusohesh më shumë? Do vazhdoj të bëj eventet në për klubet të ndryshme, sepse atë është edhe si profesionim, përveç se e kam edhe shef,
Por edhe muzikën ne vazhdoj, dhe më të ndjesh një, dy, tre këngë çdo një muaj ose diçka e këtill. Tani për tani jemi shumë të fokusuar në këtë, në albumin për të fituar çmimin. Edhe kemi edhe 2 muaj që duhet të bëjmë kampanjë të fortë për të fituar. Do të bëni pak një fushat të fortë, po. Të shumë. Të përshëndes edhe të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit, faleminderit juve për ftesën. Gjithë të mirat për ty.